Jep një imazh shumë të çuditshëm komunitetit ndërkombëtar, se jo vetëm u deklarua si një det e zi për personin të cilën u vra nga sulmues, po edhe sulmues, një det e zi për sulmuesit serb. Dhe kjo jep një imazh shumë të keq të qëndrimit të qeverisë serbe. Dhe po ashtu, me sa jam informuar, zoti Milan Radojčić u mor në pyetje nga Serbia, pra ai ishte në duar të policisë dhe pas një sulmi të tillë me kaq një shumë kaq të madhe armatimesh, dhe përpjekje për të destabilizuar rajonin dhe pas një sulmi kaq të rëndësishëm, i cili çon në vdekjen dhe në vrasjen e disa personave, si mund ta lironi edhe njëherë këtë person? Ky person duhet të mbahet në paraburgin, duhet të burgoset dhe duhet të përballet me drejtësinë dhe nuk duhet të lirohet edhe njëherë për të ecur si një ecur në rrugë si një person i lirë. Kjo tregon që ekziston një lloj mbrojtjeje nga qeveria serbe ndaj këtij personi. A mundet Bashkimi Evropian të ndihmojë në ekstradimin e Radojčić në Kosovë? Unë jam i bindur se Bashkimi Evropian më në fundi, madje edhe përfaqësuesit e BE-s, e kanë kuptuar se politika e butë ndaj zotit Vučić është një gabim. Dhe lidhur me këtë drejtim, unë mendoj se do të ketë një presion të hapur nga përfaqësuesit e lartë, zotin Burrell, kundrejt zotit Vučić për të ekstraduar sulmuesit. Jo vetëm një, për të gjithë sulmuesit të cilët janë tokë serbe. Unë shpresoj se zoti Vučić dhe qeveria e tij ka për të ndjekur këto këshilla dhe presion do të jetë i kufizuar. Nuk ka frikë se zoti Vučić ka vendosur për të përshkallëzuar situatën. Pra mendoj se do të ishte një dëshirë mirë që një zgjedhje shumë e mirë që trupat takforit janë duke u mbështetur më shumë dhe ka më shumë trupa takfor të cilën zhvendosen aty në mënyrë që të mos kemi një përshkallëzim të situatës në Ballkan, sepse diçka të tillë ne duhet ta parandalojmë. Kur thoni përshkallëzim, çfarë keni ndër, pra si duhet ta kuptojmë këtë zoti White? Çfarë mund të tentoj Aleksandar Vučić tani sipas jush? Mënyra se si unë e lexoj këtë sulmin është sepse kishte për qëllim të destabilizonte dhe të ndikonte situatën dhe të destabilizonte Kosovën dhe t'i jepte Serbisë një arsye për të ecur përpara me trupat e saj, të paktën në veri të Kosovës, ku ka një shumicë serbe. Madje në të njëjtën kohë, unë shikoj një strategji përshkallëzimi në Bosnjë, ku Republika Serbska ka të njëjtën lojë e cila është duke vijuar dhe është duke përpjekur që më në fund të arrijë qëllimet e luftrave ballkanike për të krijuar këtë Serbinë e madhe duke përfshirë rajonet të Bosnjës dhe Hercegovinës dhe përfshirë të rajonet të Kosovës. Dhe ky përshkallëzim mund të shikohet në këtë sulme, megjithatë kjo përshkallëzim mund të shikohet edhe me situatën që është duke ndodhur në Republika Srpska. Pra është një strategji e përbashkët e këtyre dy vendeve dhe është duke quar në dhunë të mëtejshme dhe ne duhet të parandalojmë këtë situatë me çdo lloj mundësi politike që kemi në dorë. E thatë pak më herët dhe e përsëriti disa herë që duhet ketë presion të vazhdueshëm ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić. A mendoni se Beogradi zyrtar do të sankcionohet dhe a është koha të hiqen sankcionet që janë vënë ndaj Kosovës? Po, kjo duhet të jetë shumë e qartë për të gjithë. Ka qenë një gabim për të vendosur sanksione ndaj Kosovës, sepse agresor i qartë në këtë situatë, fatkeqësisht, është presidenti Vučić, edhe serbët nacionalistë rreth tij. Nuk është popullsia serbe. Shumica e serbëve në rajon duan që të kenë një jetë të qetë, të paqë dhe fqinjë të mirë. Megjithatë, instrumentizimi i nacionalizmit dhe narrativa nacionaliste nga ana e zotit Vučić dhe është qartë azi se sanksionet kundër Kosovës ishte një gabim dhe duhet të tërhiqen. A ka më kuptim tani zoti White vazhdimi i dialogut mes
Kosovës dhe Serbisë, po të kemi parasysh që dhe Serbia do të shkojë në zgjedhje në datën në 17 dhjetor në Mosgaboj. Fatkesisht ose fatmirësisht, një lloj dialogu duhet të mbetet gjithmonë gjallë, vetëm dhe vetëm për të parandaluar një përshkallëzim të dhunshëm të situatave të tilla. Ne duhet të mbajmë kanalet e hapura po ashtu drejt Serbisë dhe ndaj presidentit Vučić. Megjithatë ne duhet ta bëjmë të qartë që ne kuptojmë qartazi që presidenti Vučić është duke luajtur një lloj të pisët me sigurinë e rajonit dhe me sigurinë e BE-s, dhe po ashtu duhen marr masa kundrejt politikës e cila vijnë nga disa politikan nga ana BE-s. Më diçka ti duhet të ndaloj dhe ne duhet të kemi një deklarat të qartë për të ndaluar fondet ndaj Serbisë dhe fondet për para negociatave derisa të përmbyllen hetimet, edhe mendoj se kjo do të ishte një shej shumë e qartë kundrejt serbëve dhe po ashtu edhe popullsisë serbe, që shikoni, kjo është vija e kuqe të cilën nuk duhet ta kaloni. Ndërkaq pak kohë më parë kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka akuzuar Miroslav Lajçak por dhe Josep Borrell për një anshmëri pra se mbaj anën e Serbisë. Sa të vërtet ka në këtë pretendim të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti?